Kuqezin të koleksionojnë fitoren e 23 sezonale pasi fitojnë pobedën me shifrat 4-1 në duelin e Giros 33 në ligën e parë të futbolit të Maqedonisë. Trajneri Qatip Osmani nxori në fush komplet formacion të ri, në port debutoi Artan Iliazi, për herë të parë nga minuta e parë startoi Besar Trexhepi, ndërsa në pjesën e dytë debutoi edhe Almir Recepi. Kuqezin të nisën furishëm dhe pa u kompletuar 10 minutat e para të ndeshjes, Zeinullaj dhe Shefiti sollën e përsi për 2-0. Efremov zbuti rezultatin me gol të bukur, por Shkëndia u kundërpërgjigj me Shefitin për epërsin 3-1 në pjesën e parë. Në vazhdim nuk mungua në rastet, por mundëm të shohim vetëm një gol me Jakup Berishën që gjeti golin e parë me Shkëndijen në një ndeshje zyrtare, duke vendosur rezultatin final për 4-1. Shkëndia lëshoi 2-3 mundësi për golin e 5-të derisa në minutën e 76, trajneri Osmani dha mundësin të debutoi edhe të riut Almir Recepi, që zuri vendin e mbrojtësit të majtë Merxhani. Deri në fund, Kuqezinët humbën edhe mundësi shënimi, por rezultati mbeti 4-1, për 3 pikë të reja dhe fitore të 23 sezonale. Po, gëzon fakti se këto lojtarë të rrisët që u inkuadruan në lojë, tregun një lojt bukur, një lojt mirë, edhe ne jepni një shpresë për në tardhme se mundim të logaritim edhe për këto gjemë. Po sigurisht një motivimi të eksiston vetë veti se është me një klub si që në Shkëndija, si që edhe pëse e kemi siguru kampionatin, por me gjithat motivi për të tregu vetën eksiston edhe duhet gjdo heret tijet. Kështu është për qatë e përsërisë se personalisht une si trener jam i lumtur se edhe këto lojtarët e murën këtë lojnë maksimalisht seriosisht edhe lujtën mirë edhe e fitun ndeshje. Shkëndia tashmë është shpalur kampion dhe formalisht është duke zhvilluar ndeshjet e fundit.